është një mek i imi dhe emisionit ton, psikologu Rën Kastrati është në lidhje direkte. Rën, përshëndes shumë edhe po më pëlqen shumë tema që kena më fol. Si ndikon temperatura në shëndetin ton mendor? Rën, pianisëm njerë, temperaturat po hypin, ana hyp bashkë me to dhe tensioni. Diçka që kom vrejt është se numri i krimeve rritet me ngritjen e temperaturave. Po, Kroni, tema është shumë konkrete dhe në intereset të shikuesve. Sigurisht që gjithmonë Klan Kosova dhe emisioni, specifikisht emisioni Kosova Today, realizon tema gjithmonë në interes të shikuesve që i shërben shikuesve për informacione, domethënse. Dhe definitivisht që kjo është një prej ty në Rën. Kena him me një fazë ku ngrit temperaturat, qysh me trajtu vetën. So herë me në ditës me marë frymë thellë dhe me thonë, qëtëso... Në qoftë se analizojmë mirë perspektivën biologjike, organizmi në kohë vape argjon shumë energji për të ruajtur temperaturën optimale të organizmit. Po. Kjo është shumë domethënëse. Dhe kur ruhet kjo lloj temperature në organizëm, atëherë rritet sekrecioni i djersitjes, pra, dhe pastaj humbasim lëngje. Dhe kur humbasim lëngje, trupi ynë dehidrohet. Dhe nga dehidrimi ulet furnizimi me oksigjen në tru. Okay. Sigurisht që pastaj edhe lëndët tjera ushqyese dhe kjo ndikon tek neurotransmetuesit tanë, tek dopamina, serotonina dhe neoadrenalina, që ekskluzivisht pastaj ka një impakt drejt për drejt, por edhe indirekt tek humori ynë, disponibiliteti ynë, shfaqjen e frustrimit, rritjen e reagimeve të frustruara, mungesa racionalitetit. Mungesa racionalitetit. Por edhe patjetër edhe irritimi, pra. Kur flasim për irritimin, e shohim që në kohë vape jemi më shumë të predispozuar që të shfaqim një lloj paqëndrueshmërie emocionale në situata ku na kërkohet një vendimarrje konzistente. Fiks, dhe Rën, çka duhet me pas në parasysh në aspektin e sjelljes, po edhe në aspektin e vakteve ditore, me qenë se kjo lidhet edhe me çështjen e lëngjeve trupore. Ne duhet ta dimë një gjë, në gjuhën e thjeshtë që ta kuptojnë teleshikuesit tanë, në kohë vape truri kalon në një model mbijetese, duke kursyer energji për funksionet më bazike. Okay. Dhe në aspektin psikologjik, kjo lloj nxehtësie vepron si stresor. Dhe këto stresor mbi ngarkojnë organizmin ton që ne të jemi të freskët me synime dhe objektivat gjatë përditshmërisë tonë. Por, çfarë duhet të bëjmë? I referohemi pyetjes tuaj. Po. Duhet domosdoshmërisht të konsumojmë ujë shumicën e kohës, të ham fruta dhe ushqime të freskëta, po, të bëjmë dush minimalisht 2 deri në 3 herë në ditë. Nuk dua ta teproj, por e them në mënyrë racionale. E kuptoj. Po, por ka edhe diçka më themelore. Duhet të mbi ngarkohemi me tema që kanë përmbajtje stresi apo tema negative, sepse këto mbi ngarkojnë gjendjen tonë dhe stresi pastaj nxit kortizolin dhe kortizoli na bën të jemi shumë anksios në situata të caktuara. Edhe Rën, me qenë se është me çështje me interes publik, qysh pe kuptoj nëse kum pas fatin me studiu një fakultet shumë të shtirë, fakultetin e bujqësisë, apo bjen kjo që sipas teje si psikolog më thon studentat, provimet më të rëndësishme që i keni lënë për afatet e dimrit, sepse keni më shumë potencial me shtit trunin në funksion. Unë mendoj diçka tjetër, Kroni. Provimet më të vështira, ato të cilat i keni, klasifikoni si prioritare dhe në kohën kur mbaron vapa, pra, është freskët pas ditës në orët e vonshme, filloni e shpletoni, analizoni, lexoni, por jo në momente vape ku nxehtësia është shumë e madhe. Sepse Kosovë temperaturat variojnë 35-40. Dhe këto temperatura sigurisht që ndikojnë në uljen e motivimit ton, përqendrimit ton dhe shumë funksioneve tjera vitale, kognitive që janë shumë të rëndësishme për proceset tona mendore. Por mos harroni, ata që flen keq, ata që ndihen të lodhur dhe ata që kalojnë më pak kohë jashtë, atëherë patjetër që janë më shumë të predispozuar të kenë vështirësi kur i shtohet kësaj edhe klima me vap, me nxehtësi të madhe. Ju e dini që nëse zvoglohet socializimi apo shoqërimi me njerëz, rritet izolimi dhe kjo është shumë e logjikshme. Por në anën tjetër, të jemi gjithmonë të hapur duke i frekuentuar hapësirat e gjelbërta.
Kosova, a është në mungesë të hapësira të gjelbërta? Jo. Por, çfarë duhet të bëjmë ne? Kur i frekuentojmë këto, atë ne fuqizojmë edhe vedijen kolektive shoqërisë, sepse u mbytëm nga trafiku, nga urbanizimi i ngarkuar, dhe imagjinoni tani edhe këto lloj organizimesh që bëhen ceremonitë ndryshme festive, këto e bëjnë shumë më shumë të stresuar gjendjen tonë. Ju do të thoni pse? Sepse është fest. Jo, mendoj që njerëzit kanë nevojë ti frekuentojnë hapësirat e gjelbërta, se vetëm hapësirat e gjelbërta ndikojnë pozitivisht në humorin ton. Dhe edhe kjo është e fundit rënë, në kronologjinë e krejt këtij shpjegimit tënd, veç mungon edhe çështja e mosha, po du me ditë nëse krejt moshat janë të ekspozuara njëjtë, apo cilat mosha do të më pas pak më shumë kujdes me temperaturat e larta. Referuar studimeve shkencore, mendoj që moshat të cilat duhet të kenë kujdes që t'i frekuentojnë temperatura, po t'i ekspozohen temperaturave të larta, është mosha 55, 65 e në vazhdimsi. Jo që alarmoj apo sinjalizoj ndonjë rrezik shëndetësor, por është domethënëse dhe mirë së haru që t'i kenë kujdes oraret e frekuentura, sepse nëse janë të predispozuar dhe kanë probleme organike ose shëndetësore, do ta kenë shumë më të vështirë ta përballojnë të nxehtën. E qartë rënë, pra pas kanë të drejtë kur na thonë të pas ka trullov dilli sot, dhe kjo ndodh zakonisht gjatë stinës verës. Po e mira është kronë që ne në këtë periudhë verore po e shijojmë kampionatin botror në futboll, dhe ti je një admirues i flaktit futbollit me stadion, e kështu që kjo po na mban në disfonim aktiv, sepse na pret një finale e madhe e që... Kush do të jetë në finale? Kjo është pyetja e fundit për sot rënë. Kush do të jetë në finale? Me Spanjën. Nëse do e parashikoj sakt atëherë ma ke borxh një drek, nëse ndodhe kundra, unë do ta kem borxh një drek. U kry. Atëherë po e lëm kështu, finalja do të jetë Argentinë-Spanjë. Mirë, unë po them Angli-Spanjë. Shumë faleminderit për pasën Kosova. Nëse ndodhe kundërta të pres në Prizren për drejt. E qartë dhe kundërta të presin Prishtinë, por në Prishtinë jemi mirëseardhur gjithmonë sepse jeni kontribues i madh i emisionit tonë dhe normalisht se ne vlerësojmë shumë këtë çështje tënde. Faleminderit shumë Ram për prezencën dhe besoj që do të shihemi shumë shpejt. Mirë, atëherë me këtë lidhje nga kolegu dhe miku jonë Rën Kastrati, psikologu nga Prizreni, do ta përmbyllim këtë pjesë të emisionit. Mos harroni, kujdes ekspozimin në temperaturat e larta dhe merrni atë gjitha këshillat që i dha eksperti i shëndetit mendor, sepse do të jenë të nevojshme sidomos në këto ditë vape. Kështu po e përmbyllim edhe këtë blog që është i fundit për ditën e sotme. Mos harroni të gjitha materialet tona i gjeni në Facebook, YouTube dhe në